Rruga në cilën ndodhemi tani shërben si një urlidhse midis Elbasanit dhe fshatrave për rreth. Prej vitesh në këtë zonë ka munguar investimi, çfarë ka sjellë shqetësim jo vetëm për banorët e zonës, por edhe drejtuesit të automjeteve. Rruga e cila lidh Elbasanin me fshatrat Kusardh, Katundiri, Karakullak e të tjerë, prej vitesh kanë qenë në gjendje të mirueshme. Kjo rrugë e cila fillon në dalin të qytetit të Elbasanit dhe deri në fund të saj, prej vitesh nuk ka njohur asnjë investim. Sipas banorëve të zonës, prej 10 vitesh ka patur ndërhyrje të vogël, por asnjë ndryshim të nevojshëm për infrastrukturën e kësaj rruge kryesore. A është qetësim për ju rruga? Qetësim shumë është. Gropa. Sopa. Pa rruga një më rrugë ditët. Qyr mjes deri në orën 6. Po shumë qetësim. Është me gropa dhe mjetet ditën tonë. Ngjall kemi edhe harxhime kosto. Jo gomat, jo ka shumë shpenzime. Për sa kohë është kjo rrugë në këtë? Më shumë se 10 vjet. Kështu ka qenë. Nuk ka pasur asnjë investim apo jo? Ne jemi investuar pjesë, po. Se dim. Tash shpresojmë ta rregullojmë. Kjo rrugë nuk është problem vetëm për banorët, por edhe për drejtuesit e automjeteve, të cilët shprehen se kanë vite që kalojnë në këtë rrugë dhe se është kthyer në një shitësim për ta, pasi rruga ja vështirëson udhtimin jo vetëm shoferëve, por edhe pasagerëve. A është qetësim rruga për ju? Shumë. Edhe për ne që jemi këmësor, jo ato me makina. Për sa kohë është rruga është në këtë mënyrë? Ka shumë që në kote në verë, vetëm kjo pjesa është rrugë, që këtu dheri në fund rrugës, atë, të fushat rrugëve. Ju si banora e një ankuar? Unë së ankohëm se unë s'ka makinë. E ka ankohu kotë, ne s'kemi patë ujë, i ka ankohu atje, bim, i paguim lekët, sa vjen hapet ujë, depresioni i pare ashtu, ikën sa hati kështu. Pa më shumë me ujë, më pak vjen kur ka ujë, që ikën ajo në peri, se sa kur vjen ajo në fillim. A dhe për rrugën nuk është bërë asnjë ndryshim? Mas s'ke ku anë kohë është parë, ikë se do vim, da bëjmë, da regulojmë dhe kur kanë qenë fushatat të gjithë. Pavarësisht ankesave dhe kërkesave të ndryshme, duket se banorët dhe drejtuesit janë dorëzuar, pasi deri më tani rruga është në gjendje të mirë.